Kjo ishte ëndra dhe qëllimi të rinjve shqiptar në dhjetor të vitit 1990, pas 25 vitesh që nga rënja e komunizmit, shumë pak është bërë për përmbushjen e saj. Është 8 dhjetori i vitit 2015 dhe shqiptarët gjenden sërish në shesh, por këtë herë janë sjellë për të protestuar nga Partia Demokratike, forca politike e cila është akuzuar shpesh për devijimin dhe keqpërdorimin e idealeve të dhjetorit 90. Ata protestojnë kundër varfërisë, korrupsionit dhe papunësisë. Një kauzë drejt por e udhëhequr nga një forcë politike që është po aq përgjegjëse sa ajo e sotmja për gjendjet ku ndodhet Shqipëria pas 25 viteve. Partia Demokratike dëshiron të vinë në pushtet, të cilin e humbi në zgjedhjet e vitit 2013 për të njëjtat arsye me të cilat kërkon largimin e qeverisë aktuale Rama Meta. Sot jemi këtu për t'ju thënë, ju nuk jeni shtetin. Sot jemi këtu për t'ju thënë, ne jemi populli dhe ju jeni të pushuar. Nga sa vleu në ngon, nuk ndrohet vleu, ndrohet qeveria. Është një ditë mbi të cilën është themeluar Republika jonë, e të drejtave, e lirive, e demokracisë, e Europës, dhe ky mesazh që vjen nga ajo ditë, më tepër se kur është i rrezikuar sot. Ne nuk mund të presim që ky vend të zbrazet nga qytetarët e vet të dëshpëruar, ndërkohë që ne mund të largojmë shkakun e këtij dëshpërimi, qeverinë e korruptuar, që ta marrim vetë fatin tonë në dorë, ta refuzojmë, ta mundim dhe pastaj ta shëmbim të qeverinë. Nuk kërkojmë pushtetin dhe as ndërrimin e vendeve. Kërkojmë t'i rjepet mundësia popullit nëpërmjet zgjedhjeve të parakohshme me votë lirë dhe të ndershme të vendosë për rrugën që duhet ndjek vendi ynë. Protestuesit fillojnë të ngjyrosin me vezë ballinën e kryeministrisë. Një hedhje bojrash që edhe vetë kryeministri piktor do ta kishte zili nëse do ta kundronte nga turma atë shfaqje. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha merr fjalën në podium dhe turma fillon të ngazëllehet, duke hedhur tymoset e gurë ndaj godinës së kryeministrisë. Disa protestues tentojnë të hapin një banderol kundër qeverisë, por përplasen me uniformat blu. Dikush çan korridorin e dobët të policisë dhe mbërrin në hyrjen kryesore të godinës. Nga incidentet nuk shënohet asnjë i dëmtuar. Lulzim Basha kërkon largimin e mazhorancës së korruptuar dhe zëvendësimin e saj me qeveri teknike për të shkuar më pas në zgjedhjet parakohshme. Sipas tij, kjo do të shënonte një faqe të re në historinë e Shqipërisë, por duket se Basha ka të vështirë ta besojë këtë fjali kur është pjesë së një njëjtës kaste politike. Çau Lili, çau Shqipëri! Ka shpëtim, ka rrugdalje, ka një tarme. Alternativa e shpëtimit janë liria dhe ligji, taksat e ulta dhe qeverisja e përgjegjshme, llogaridhënia dhe transparenca, demokracia pjesëmarrëse dhe zgjedhjet e lira. Ne tjetë 8 dhjetorin 2015, dita që ju vetëm kujton, por e bën histori. Le të shkruajmë së bashku një faqe të re në historinë e civilizimit ton. Faqja ku shkruhet se shqiptarët u ngritën, u bashkuan dhe përmbysën me forcën e bashkimit një qeveri që kishte dalë nga binarët, që i vifte, i rënonte dhe i dëbonte. Faqen ku shkruhet se Shqipëria ngrihet, dhe ecin drejt të Zotit, rraftiria. Një ish i përndjekur politik i bën thirrje turmës të marshojë drejt Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Transportit për të shkatruar bunkerin e ndërtuar aty nga qeveria aktuale si relikte e regjimit komunist. Qytetarë protestues, të gjithë së bashku, ne të marshojmë drejt Ministrisë së Brendshme të shkulim bunkerin e Tiranës që e kanë ndërtuar kujtim të mbërorë. Forcat policore gjenden të papërgatitura dhe i hapin udhën turmës, e cila fillon të godas bunkerin me gjithçka mundet, ndërsa goditeve me gur nuk u shpëtojnë as xhamat e ministrive. Bunkerit i vihet flaka. Ish lideri i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe kreu aktual i saj Lulzim Basha
së bashku me eksponentë të tjerë të Selis Blu, vëzhgojnë në heshtje veprën e simpatizantëve të tyre. Protestës së opozitës kryeministri Edi Rama i kthen një përgjigje të thatë të mbrojtur me doza ironie, duke thënë se Partia Demokratike është larg asaj të dhjetorit 90 dhe pas një vizion politik për vendin. Shëmtie trishtueshme, mund në ditën kombëtare të rinisë, të shohësh PD-n e sotme të mbytur në pellgun e një vandalizmi mizerabël, teksa kujton lëvizjen studentore që shembi regjimin komunist e i dha jetë vetë Partisë Demokratike pa thyer asnjë xham. Shëmtie trishtueshme të krahasosh protestat e zemrave plot dritë, pasion, qytetari, ironi e humor të 25 viteve më parë me këtë shfaqje të vobek të politikës së ngjirur të PD-s, e cila sot përpolitet mes baltës së mendjeve të errta të shqupit dhe një tufe të verbërisht të cilët shajnë në hava, thyen xhama kot më kot, ndezen zjarre kuturu e dëmtojnë qorrazi pronën publike në mes të bulevarit të Shqipërisë. Shëmtie trishtueshme të shohësh 25 vjet pas krijimit të saj si një forcë e shpresës, besimit dhe vullnetit europian të shqiptarëve. Një PD të katandisur në hijen e vetvetes, që shpresën e vdekur përpiqet ta ringjallë me sharje. Besimin e humbur rreket ta rifitoj me gure e shishe benzine mbi investimet publike. Vullnetin e europian të shqiptarëve kujton se mishëron duke shkatruar 2 instalacionet e artit urban me të njëjtën egërsi primitive që do t'i dilte e shkatëronte në fakt dhe fatkeqësisht edhe regjimi komunist. Keqardhje e sinqert për të verbërit e shkret që s'din se ç'bën me gure hekurishte në përduar. Neveri për politikën e ngjirur të një partie demokratike në shthurje të vazhdueshme, pa vizion, pa leadership, pas një alternativë qeverisëse dhe fatkeqësisht edhe pas një lidhje me kohën europiane të Shqipërisë e as me ëndrat, shpresat, problemet e hallet e sotme të shqiptarëve. E gjitha kjo shfaqje të jep përshtypjen e historie që përsëritet pa mbarim në Shqipëri. Aktivistët e të drejtave të njerëzit, historianë të huaj dhe eksponentë të politikës evropiane thonë se Shqipëria po lufton ende me të shkuarën e saj, pa mundur të ndërtojë një sistem të konsoliduar demokratik. Nuk e kemi zbuluar deri në fund periudhën e komunizmit. Ne nuk e dim akoma ç'jemi. Domethënë ne nuk e njohim vetveten. Nëse ne do vazhdojmë të mos e njohim vetveten, ne gjithmonë do ecim nëpër një rrugë shumë të errët, në një rrugicë të ngushtë të errët e cila s'do na çojë gjikundi. Në një kohë që nëse ne kemi aq kurajo të themi se gjërat i kemi bërë gabim, po do t'i bëjmë mirë, të marrim përgjegjësi mbi vete dhe të kuptojmë se ç'kemi kaluar në mënyrë që mos i përsërisim këto, atëherë çdo gjë do ndryshojë. Nuk jemi të sinqert përballë vetes tonë. Kjo është mendoj unë pengesa më e madhe psikologjike që e kemi të gjithë si shoqëri. Nuk kemi as fakt traditën e demokracisë e cila do na lejonte të mundsonim një ndërtim siç duhet, një konstruksion të mirë, të shëndosh, të një binaje të rregullt. Kjo nuk ndodh për shumë arsye. Së pari sepse nuk i japim vetes kohë, nuk pranojmë të mësojmë. Domethënë ky është problemi që mendoj unë është më i vështirë për ne shqiptarët, të raporti me veten. Well, in general, I see it as a very positive period. Certainly, the most positive in the history of Albania. I think most of us would have liked Albania to be further along at this point than it is in terms of the consolidation of democracy, the consolidation of a market economy. But those of us who have studied Albania understand the difficulties and the complications of Albania's past. And as a result of the intensity of the Hoxha regime, there are still some holdovers. I mean, in particular, I think that we still see, for example, some authoritarian trends within the Albanian political structures. I have always argued that it's very difficult to construct a solid democratic system on a national basis without having a solid democratic system within the political parties. And I think although
the political parties are perhaps moving in that direction, that process, I think, might be sped up. If it is, I think Albanians as a whole will benefit. So basically, Albania is still struggling with aspects of its past. I mean, you can't get past the past entirely, but there are aspects which I think are standing in the way of further Albanian development. Albania came from a hybrid of communism, from a dictatorship which was very singular in Europe, and it had to overcome this in a very few years. And okay, it managed it more or less good. But everyone, each country which comes from communism has to overcome a lot of mistakes to become a democracy. I think there is a big, how to say, sadness in the people, in the population, that the things are not going forward as they should go forward. They should fight corruption. The justice system should be improved. On the other hand, if you see so many people in the parliament elected which have a criminal background, I think this is something which shouldn't happen. It is taking away any respect of the people for these politicians. This is really something which is not helpful for politics. So I think everything should be really put in order. And then I think they have to fulfill the conditions that they can start the negotiations. But this takes time. Po cilët janë faktorët që e mbajnë Shqipërinë peng të një tranzicioni që ende nuk po I duket fundi? Jo që mendoj unë është gjithmonë më tepër, ka qenë gjithmonë urgjente dhe vazhdoj të jetë urgjente, është që të dimë të transmetojmë, të futim në shkollat paktën sistemin, bazat e të drejtave të njeriut, bazat e sistemit demokratik. Të kemi mundësi të realizojmë disa të drejta të cilat janë në përkëmbur dhe që nuk po arrihen dot me një vullnet të mirë siç është e drejta e pronës për shembull. Nëse këto gjëra shkojnë në vendin e tyre, vetvetiu pastaj gjërat ecin më mirë. The relationship between the two major parties is still very much poisoned, and I think both parties perhaps spend far too much time in attempting to destroy the other party. As a result, Albania has yet to develop what we in the United States refer to as a loyal opposition, where after an election, the parties, despite the fact that they may not agree on policy, at least cooperate in the best interests of the country. I think this really hasn't happened yet in Albania. When a party loses power, its principal goal is to destroy the party in power. And the Albanian people, I think, suffer in the process because so much political energy is used in this process of simple destruction that there isn't much left over for the construction of positive things. You cannot mix everything. In the last government of Berisha, this government made the entrance to the NATO. The last government, all the things have been done to get at least the candidate status. At least the candidate was given later to the next government, but it was prepared before, so don't mix everything. Studiuesit dhe politikanët evropian japin sugjerimet e tyre se çfarë hapash mund dhe duhet të bëjë Shqipëria në kapërcimin e tranzicionit dhe integrimin e saj në Bashkimin Evropian. Kemi gjithmonë nevojë për individ model, por modela, jo individ në të kundërtën, modele pozitive. Ne kemi pasur deri më sot shumë individ cilët më shumë kanë devijuar drejt modelit negativ se sa pozitiv. Sepse dihet që psikologjia e kësaj shoqërie është shumë e lidhur me rolin e individit. Forma më kryesore është bashkëpunimi, ku ne duhet bëhemi të gjithë bashkë, mos na motivoj inati ai ambicia, negativizmi, xhelozia, po të na motivojnë disa gjëra më të rëndësishme përpara. Dhe këtë kryesisht e bëjnë elitat. Ndërtimi i elitave të vërteta do ta shpëtojë Shqipërinë. Well, alternative political movements, I think, are always a helpful thing because they require the existent parties to essentially re-examine their own priorities. I think it certainly would be a useful thing, and I think
different political organizations ultimately will arise in Albania, as they have elsewhere. I think it would be a positive thing. I don't think it's a necessary thing. I think I have seen some positive movements within the two main political parties of late. So I tend to be fairly optimistic. I think I can be optimistic about Albania's future. Again, I'm sorry that it has taken quite so long, but I think we will all see in the next years Albania sort of becoming more European, shall I say, in terms of its political structure, and that I think will benefit all Albanians. I'm not here to give any advice, and the government knows what they have to do. It is written in all books, in all newspapers, and the opposition is asking all the time that they should do what they have to do, because it is in the hands of the government if the negotiations can start or not. It's not the EU. The government has to fulfill the conditions. I think the opposition can make demonstrations if there is a need for this. And I wish that the people get the politicians they deserve, which means that they have politicians who are working for this access to the Union, the European Union, and we should have at least politicians in the parliament which are serving for the next generation, for the future of their kids and grandkids, and not only for their own pocket. Një apel vjen edhe nga kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel, që me rastin e 8 dhjetorit i kujton klasës politike reformat që duhet të përmbush për të qenë pjesë e familjes evropiane. Damals, 1990, brach sich auch in Albanien die Sehnsucht nach Freiheit Bahn. Die Studentenproteste leiteten das Ende der Diktatur in ihrem Land ein. Unzählige junge Menschen bewiesen außerordentlichen Mut, der letztlich belohnt wurde. Albanien hat sich zu einer pluralistischen Demokratie entwickelt. Nach jahrzehntelanger Isolation ist es heute Impulsgeber für Verständigung und Zusammenarbeit in der Region. Beispielhaft dafür steht das albanische Engagement für ein gemeinsames Jugendnetzwerk. Deutschland hat Albaniens Entwicklung sehr aufmerksam verfolgt. Wir pflegen enge und freundschaftliche Beziehungen. Unsere wirtschaftliche Zusammenarbeit trägt Früchte. Deutschland hat Albaniens Beitritt zur NATO unterstützt. Und jetzt begleiten wir sie mit Rat und Tat auf ihrem Weg in Richtung Europäische Union. Dies ist sicher kein leichter Weg, aber sie haben bereits wichtige Etappen bewältigt. Ich würde mich freuen, wenn Sie dies als Ansporn für weitere Reformen sehen. Denn es geht darum, die Perspektiven vor allem junger Menschen in ihrem Land zu verbessern. Auf ihnen ruht die Zukunft Albaniens. Auf ihre Talente kommt es an. Diese müssen sie aber auch zur Entfaltung bringen können. Albanien ist in den zurückliegenden 25 Jahren ein gutes Stück vorangekommen. Dabei sind auch unsere beiden Länder einander näher gekommen. Deutschland will ihnen auch künftig ein guter Partner sein. Thirrja viteve 90, e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, apo e duam Shqipërinë demokratike, janë të domosdoshme të dëgjohen sërish, pa aq forca para 25 viteve, por së pari duhet të shkatrojmë bunkerët në kokat tona.